Shpresën që gratë mu aktivizu në punë dhe ne më ndajnë në shpi, nuk e di edhe si shoqni, se jena të rritën pak Jo, ne mënyrë mora mënyrë mënyrë tjera. hipotetike, Po, mora, se tash thuja që njëjtë janë bo kret punësime, po tash sa pe gjen lidhen për me i punë, se e dina sfidat për më punësu një femën, çfarë qëre, është të paktën orë koha me fol drejt. Për më punësu në Kosovë, shkollimi është veç me të shti përpara, pa lidhje së në punë. Ja. Këto do të me pranu botërisht. Në Çdo po nisa pe fushës tam, së në ti me punu në gjykat, pa pas lidhje. Kote Nuk e ki. di, Jo, nuk unë e di është, sigurt e di. informat- jo, unë e jetën di për sepse po deri sa veç flasim, pak, jo, për deri sa që kolegja e din se është mirë, është juriste, e din edhe ka çfarë. Për deri sa nuk mu me hi me bo praktik pa lidhje. Unë e vetë kom intervenu për me bo një praktik para sa viteve. E, praktikan me intervenu më bo. E, po i kamuflojnë këta politikan dhe gjithë shoqëria i kamuflojnë kur ti bjen mirë, kur ti bjen mirë, hiç nuk fol. Kur ti bjen keq, gjen metoda edhe i minimizojnë. Jo, ka kohë me fol drejt, edhe mirë. Nëse s'është jetone për ato, hiç mos e qa. Po. Edhe Zonja kështu që, Petria, pak që më ajo është përgjigja. presioni që për femën është shumë ashtu më pësu se mashkulli. Do të me di këto botërisht.